Partia Demokratike, duke qenë se është referenciale për diskutimin që kemi tani në këtë moment, natyrisht, nëse i thret asaj që do të duhet ishte misioni saj, sot aktualisht, po ndërton, po vazhdon të ndërtoj të njëzën strukturë të cilën e ka nisur, unë them që me kompromiset e mëdhaja, po ndoshta ka nisur shumë për para mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Po bëhet gati për qëndruar në opozitë. Për të mbajtur monopolin e opozitës. Dhe gara sot duket sikur është kush do jetë opozita. Edhe ti pano? Po po. Vetëm ti ke ngelur luar. Edhe ti do vish këtu. Do e kuptosh që ju do vini tek unë. Në gjykimin tim. Ju do vini tek unë. Po kur shikoni Partinë Demokratike ku rezultat, do t'i harroni këto. Shiko. Po kur pra? Luan. Kjo është pyetja ku? 2025. Luan. 2025 pushtet. Po. Unë të ndjek me shumë vëmendje. Po. Kjo ditë rreth. Ndjes, të kërkoj ndjes pano për ndërhyrjen. Ajo që unë gjykoj, është ndoshta e vërteta e ftohtë që ti nuk do ma pranosh asnjëherë më. Unë nuk e diskutoj. Por ti e kupton që brënda teje, unë kam drejt. Jo, jo, kam vështrim, jo, e keni gabim. Më lerta elaboroj të gjithë. Kemi gjithë gabim, po vazhdo. Po gabim e keni. Po vazhdo me gabim, ata shkojnë gabim. Po le të ndalim, po. Kjo gjëja ka nisur që në momentin kur u bën kompromiset e mëdha qofër që filluan që me amnistin, ku u dha koncesionin teori konspiracioni për të liruar çfarë. Deni 325 sa që u amnistua nuk është teori konspiracioni, është vendim. Do është amnistia se ishin gjithatë qytetarë që duhet të dilin atë që ishin dënuar ka të bëjë me qytetarë që janë dënuar për korrupsion. Nuk ka fare, nuk ka nuk ishin me qytetarë që janë dënuar se kanë paguar energjinë elektrike, ka futur Rama brenda për energji elektrike. Kishte të dënuar, kishte dënuar thjesht nga protesta të Partisë Demokratike. Nuk po diskutoj për ato. Po jo, po diskutoj, po diskutoj për nenin 325A të kodit penal, që ka për që i përket korrupsionit. S'ka lidhje me ata, ata jam dakord të ti lironit. Po kur votët dhe këtë nenin aty në nëriesht, asnjë nuk është liruar për mund ta marrësh vendimin ta shikosh. Asnjë absolut. Dhe ka qenë një kompromis spaku që janë liruar mbi 60 vetë. Po, nuk diskutoj ruar nga GKK-ja. Se kam parë reagim të spak. Jo, jo, po s'është vetëm GKK-ja që ka dënuar korrupsionin. Dhe janë dhe këto. GKK-ja ka dënuar ato të... Po që vinë të spakut. Bravo, të spakut. GKK-ja ka ato të spakut. Nësa këta janë të tjerë janë... Dalim të këtë marveshje. Dalim të marveshje. Dhe duke të aty ka pasu një marveshje. Në me thë një marveshje cilë e vazhdojnë akoma. Vazhdoj edhe me qështjen e kodit. Qëfar u bët e kodi? U sankcionua fakti që Partia Demokratike do qëndronë në pushtet dhe kjo u qimentua me atë kod elektoral që miratua. Shumë mirë. Mbylljen e listave e vetmja formë se si Partia Demokratike mund të thithte, dhe po themi Partia Demokratike, po themi dhe gjithë opozita, mund të thithi gjithë atë volum të madhë, energjie që ka sot, në qarkullim, në këtë vënd, edhe me këto 2.400.000 që thot, që kanë vetur në Shqipëri. E vetmja formë është lista e hapë, pra njerës që duan të garojnë për të dhënë më të mirën dhe për të marë më të mirën nga sistemi elektoral. Por këta e mbyllën listën pikërisht përse? Për të parë Gazbartin që fiton pa tjetër. Se kush janë njerëzit që duhet të siguroni? Nuk besoj se Luani ka pas nevoj për listë në mbyllur. Se Luani me listë hapur del. Po janë këta tjerë që s'kanë votat.